Pse rrezikon Blair fluksin me emigrant, duke i ndihmuar shqiptarët të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian? Kështu titullohet shkrimi i botuar të dielën në gazetën The Sun, shkrim që u pasua nga një tjetër në The Guardian, në të cilin autori pyet: çfarë e shtyu gazetën The Sun për të hetuar përfshirjen e Tony Blairit në Shqipëri? Sipas një publikimi të ish këshilltarit të Blair, Alastair Campbell, forca lëvizëse mund të ketë qenë edhe pronari i gazetës, Rupert Murdoch. Po pse? Campbell argumenton se tabloidet e Murdoch nuk vlerësohen eksaktësisht për mbulimin e tyre të drejtë dhe të ekuilibruar të Europës apo të shteteve ballkanika, shkruan mëtej gazetari i The Guardian. Megjithatë, le të imagjinojmë një moment që gazeta The Sun erdhi ditën e diel me një ide plotësisht nga vullneti i saj dhe jo si pjesë e agjendës së Murdoch, duke marrë parasysh përmbajtjen e artikullit. Në hyrje të artikullit thuaj se Tony Blair është kritikuar për mënyrën se si ai po ndihmon një ndër vendet më të varfra në Europë për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Megjithatë, unë pash mjaft të mirë edhe kritikat në fund të artikullit. Rezultoi se ishte një kritik i vetëm, i supozuar, një deputet euroskeptik konservator, Nigel Mills, thekson The Guardian. Pse i supozuar? Sepse Mills, duke thënë se Shqipëria është një vend kandidat i përshtatshëm për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, nuk e përmendte emrin e Blair apo përfshirjen e tij. Me fjalë të tjera, nuk ishte kritik për Blair. Hyrja e artikullit ishte false. Kritikuesja e vërtet ishte vetë gazeta, ose për të qenë më i saktë, ishte Murdoch. Tashmë më lejoni ta bëj pak më të qartë. Nuk dua të prek çështje politike. E kam humbur gjithë respektin për Blair vite më parë. Megjithatë, le ta kritikojmë atë për krimet e vërteta dhe jo për ndihmën për të ndërtuar një demokraci të qëndrueshme në një vend të varfër që ka vuajtur aq shumë, përfundon The Guardian.